Shqiptarët, populli që Evropa harroi me qëllim. Kapitulli I parë. Një histori që fillon para historisë. Shumë përpara se të ekzistonte Roma apo Greqia klasike, në Ballkan jetonin Pelazgët, një popull misterios që historianët antik I përshkruanin si banorët më të vjetër të Evropës. Homeri në Iliada I përmend Pelazgët si banor të vjetër të Trojës. Herodoti, babai I historisë, thot se Pelazgët janë popull që ekzistonte përpara grekëve. Plini Plaku dhe Straboni përmendin ilirët si një popull I fuqishëm që shtrihej në gjithë gadishullin ilirik. Nga këta Pelazg, e më vonë Ilir, mendohet të kenë zbritur shqiptarët e sotëm. Kapitulli I dytë. Shkencëtarët që nuk mundën ta fshehin të vërtetën. 1. Franz Nopsa, austriak, 1877, 1933, baron, albanolog, gjeolog. Shqiptarët janë pasardhës të drejt për drejt të ilirëve. Ai ishte një nga të parët që hartoi harta të vjetra, ku shqiptarët përmenden si popull autokton në Ballkan. 2. Johann Georg von Hahn, gjerman, 1811-1869. Gjua shqipe është çelësi për të kuptuar gjuhët e vjetra të Ballkanit. Ai botoi librin Albaneze Studien, studime shqiptare, dhe vërtetoi përmes analizës gjuhësore që shqipja nuk rridh nga greqishtja apo latinishtja, por është gjuhë indo-evropiane më vete, me rrënjë të thella. 3. Ekrem Çabej, shqiptar, 1908-1980. Shqipja është pasardhëse e ilirishtes, ka vazhdimsi të qartë të gjuhës, toponimeve dhe kulturës. Ai dokumentoi mbi 1000 fjalë shqipe me prejardhje të drejt për drejt nga ilirishtja. 4. Wilhelm Meyer Lübke, zviceran. Gjua shqipe është më e vjetër ndër gjuhët e Ballkanit dhe mbart shumë element arkaik indo-evropian. 5. Eric Hemp, amerikan, Universiteti I Chicagos. Shqipja është një nga gjuhët më të rëndësishme për rindërtimin e proto-indo-evropianishtes. Kapitulli 4. Denaja flet, ilirët nuk u zhdukën. Testet gjenetike nga Eurasia DNA Project dhe Wyfull kanë konfirmuar se shqiptarët përmbajnë haplogrupi EBA V13, që lidhet ngushtë me ilirët dhe është prezent me përqindje më të lartë të shqiptarët se sa në çdo popull tjetër në Ballkan. Shqiptarët kanë vazhdimsi gjenetike 6000 deri në 10000 vjeçare në të njëjtin rajon. Nuk kanë afërsi me slavët e jugut që erdhën në shekullin e 6 pas Krishtit. Kapitulli I 5. Pse fshihet kjo e vërtet? Ka disa arsye pse kjo e vërtet historike është shtypur. Politika e fqinjve, Serbia, Greqia dhe Maqedonia kanë pasur interesa gjeopolitik për të mohuar autoktoninë e shqiptarëve, për të justifikuar pretendime territoriale. Luftrat ballkanike dhe ndarja e tokave shqiptare në 1912-13. Fuqi të mëdha e ndan Shqipërinë në 5 pjesë për të kënaqur fqinjët. Për të arsyetuar ndarjen, u shtyp çdo informacion që tregonte lashtësinë shqiptare. Akademitë nacionaliste, Akademia Serbe e Shkencave, prodhoi falsifikime për të lidhur slavët me ilirët. Greqia pretendoi se shqiptarët ishin grek të islamizuar për të justifikuar tokat e jugut. Mungesa e përkrahjes ndërkombëtare. Shqiptarët nuk patën akses në institucione ndërkombëtare si kombe të tjera që imponuan narrativën e tyre. Kapitulli 5. Shqiptarët, populli që Evropa harroi me qëllim. Populli që Evropa harroi me qëllim. Sot, gjurmët e ilirëve janë ende gjallë. Toponime si Dardani, Ulpiana, Shkodra,
tepelena janë ilire. Fjalë të tilla si buk, vaj, moll, nën janë të lashta dhe nuk kanë burim as latin as grek. Kultura e kanunit, e maleve, mikpritja janë trashëgimi ilire. Përfundimi. Shqiptarët janë pasardhësit më të drejtpërdrejtë të popujve më të lashtë të Evropës. Historia, gjuha, gjenetika dhe arkeologjia e vërtetojnë. Por kjo histori është shpesh heshtur gjellimisht sepse një popull autokton dhe i lashtë ka fuqi legjitime mbi tokën, kulturën dhe identitetin e vet.